Avokati i popullit trajtoi këtë vit disa mira ankesa nga qytetarët që dëshmojnë mungesën e ndjeshmërisë së administratës shtetërore ndaj shkeljeve të shumta të drejtave të njerëzit. Shkeljet më të shumta janë kryer tek e drejta e pronës në procesin e tej zgjatur për kthimin dhe kompensimin e tyre, si dhe në mosregjistrimin e titujve të pronësisë. Sipas avokatit të popullit Iglit Otozani, situata mbetet problematike në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe në sistemin e drejtësisë, ku siç thot ai nevojitet një reformë rrënjësore. Të gjitha ato problema që avokati i popullit ka ndjekur vjet, nuk janë mbyllur ende si vjet. Situata e të drejtave të njerëzit nuk ka pasur përmirësime, pra kemi një situatë në të gjitha objektivat dhe si thosh rekomandimet që kemi bërë ne, nuk ka pasur një përmirësim të dukshëm. Zoti Totozani theksoi se në dy vitet e fundit janë larguar nga administrata publike të paktën 4100 nëpunës përmes shumë paragullësisht në procedurat ligjore dhe shumë prej tyre po fitojnë gjyqet, por vendimet për kthime në punë nuk po zbatohen. Ai thotë se ristrukturimi i institucioneve nuk përbën shkak për largim të njerëzve nga puna. Mungesa e strehimit është një tjetër fushë ku ndodhin masivisht shkeljet e të drejtave të njerëzit për të pastrehet. Pjesa më e madhe e familjeve të pastreha nuk përfitojnë nga programet sociale dhe nuk përfitojnë banesa sociale. Të drejtat e njerëzit ende në kulturën politike shqiptare nuk kanë gjetur vlerësimin që i takon dhe ende të drejtat e njerëzit konsiderohen në mentalitetin e shumë drejtuesve si element fakultativ të udhëheqjes së një ministrie apo të një dikasteri, ndërkohë që duhet të jetë elementi bazilar dhe elementi udhëheqjes. Një numër i madh konsumatorësh të energjisë elektrike janë në pamundësi ekstreme ekonomike dhe nuk arrin të përmbushin as nevojat minimale për jetesë. Punësimi i mësuesve dhe largimet nga puna të shumë prej tyre mbeten jo transparente. Testimi i mësuesve ka sjell pasiguri në vendet e punës së qindra arsimtarëve shqiptar. Mungesa e mësuesve për fëmijët me aftësi të kufizuara mbetet përsëri probleme edhe këtë vit, thot avokati i popullit, ndërsa në shëndetësi mungojnë mjekët specialistë në shumicën e spitaleve të vendit, ndërkohë që po shkurtohen vendet e punës edhe të personelit ndihmës shëndetësor. Në spitale ka po ashtu mungesa të ndjeshme të ilaçeve dhe shërbimeve mjekësore. Ka dhe elemente të tjerë që kanë bënë me elemente ndonjëherë të racizmit, elemente të homofobisë, elemente të elektorale, shpeshherë frika nga humbjet elektorale apo nga pasojat elektorale që mund të kenë, për shkak siç mund të jetë rasti i ndryshimit të kodit familjes për të njohur bashkëtesën. Pra, përfshihen të gjitha bashkë. Por ajo që është në thelb është që ende nuk kemi një kulturë dominante, demokratike të shërbimit ndaj qytetarit në institucionet publike, në administratën publike shqiptare. Avokati i popullit thotë se të mitur i detyrohen të bëjnë punë të vështira, të lypin në rrugë për të mbijetuar, braktisin shkollat prej varfërisë dhe prej largësisë së shkollave nga banesat. Rastet e dhunës fizike dhe abuzimeve me të mitur janë shtuar dhe janë bërë të nevojshme investimet për fëmijët në nevojë. Dhuna në familje dhe pafuqia ekonomike janë çështjet më të rënda me të cilat përballen gratë në Shqipëri. Ato përballen me pabarazi dhe diskriminim, ato hasin vështirësi në përfitimin e ndihmës ekonomike. Ende nuk janë të drejtat e njerëzit shqetësimi kryesor i udhëheqësve tan në këto 25 vjet të qeverisjeve tan. Nuk janë ende shqetësimi kryesor i tyre. Jo si një interpretus i të drejtave të njerëzit të këtij viti, por si një ombudsman me një përvojë relativisht të gjatë prej 4 vjetësh, konkluzioni im në krye të këtyre 4 vjetëve është që të drejtat e njeriut nuk janë ende shqetësimi dominant i udhëheqësve tanë. Sipas avokatit të popullit, romët janë një grup i përjashtuar nga shoqëria. Ato zhvendosen me forcë nga vendbanimet, fëmijët rom braktisin shkollat dhe shfrytëzohen për punë. Personat me aftësi të kufizuara janë në vështirësi të mëdha krahas komunitetit LGBT që diskriminohen vazhdimisht. Një sfidë më vete, thot avokati i popullit, është edhe dëmshpërblimi për të përzekutuarit politik. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.